Mirë se keni ardhur në këtë tubim madhështor që drejt për së drejti të njiheni me programën tonë të kryetarit të komunës, kryetarit aktual dhe të ardhshëm zotni Blerim Sejdiu. Sonde zemrën ma keni bo mal, sepse dëgjoj vetëm një zë, edhe atë zë dëshiroj të ndëgjoj edhe më 19 tetor, ku do të vullosni fitoren e vlenit edhe një mandat të ardhshëm. Të nderuar të pranishëm, të nderuar qytetar të komunës së Zhelinës, më lejoni që fillimisht të falemderohem për prezencën e funksionarëve të vlenit. Këtu kemi ndër udhëhecit dhe si kryetar më i suksesshëm zotni Bilal Kasamin, zotni Ibrahim Zeqirjahin, nga lëvizja Arbëria, zoti Bekim Fazliu, nga si shef i shtabit qendror zotin Adnan Azizi, shef i shtabit komunal zotni Latifi dhe të gjithë funksionarët tjerë të vlenit. Përveç se ishte nder dhe privilegj të jem bartës i listës së vlenit në komunën e Zhelinës, është edhe përgjegjësi e madhe sepse duhet t'i prim këtij populli dhe duhet të qëndrojmë në balë të kërkesave të tyre në bazë të realizimit të projekteve të tyre. I nderuar kryetar Blerim Sejdiu, unë si bartës i listës dhe këshilltar nga Zhelina, si Elmedina, si Ardita, si Mirinda, po të premtojmë, zotohemi se do të përkrahim çdo projekt që është në dobi të qytetarëve të komunës së Zhelinës. Me zgjedhjen e Blerimit për kryetar komune, Zhelinas të dashur, hapen dyert e përparimit të Zhelinës, hapen dyert e ecjes para të komunës së Zhelinës. Ne mendojmë se këtë mandat, ashtu si që tha edhe shefi i shtabit zotni Adnani, mendojmë që dhe zotohemi se Zhelinën do të shëndrojmë nga një komunë rurale në komunë urbane, sepse ajo e meriton, sepse Blerim Sejdiu me punën e tij ja kam vesh të gjithë karakteristikat që të jetë një komunë urbane. Blerimi ka investu në të gjitha sferat, por do të shtoj në sferën e arsimit, kulturës, sportit. Në sferën e arsimit do ta kemi parasysh nxënësit me nevoja të veçanta të gjejnë vendin e tyre të trajtohen edhe më tepër nga komuna e Zhelinës. Po ashtu në sport, kemi ringjalljen e klubit futbolistik Rinia, edhe në kulturë ringjalljen e shoqërisë kulturë artistike Rinia të fshatit Zhelin. Të dashur qytetar të komunës së Zhelinës, të dashur qytetar të Zhelinës, do t'ju kisha lutur që më 19 tetor të votoni listën për kryetar zotni Blerimin dhe listën për këshilltar të komunës së Zhelinës nga Vleni, sepse kemi qasje më serioze për t'i realizuar ata. Shpresoj dhe jam i bindur që më 19 tetor do të festojmë fitoren e madhe këtu në qendër të Zhelinës dhe në Tetov. Faleminderit, na prifte mbarë.